Krutanët kërkojnë që të konsumojnë ujin e rjetit, pasi nuk po ja dalin dot ta blejnë. Ky zotëri thotë se bashkia nuk ju ka sjell ujë me autobot. Është në vështirësi ekonomike dhe prej një javë ka bler vet ujin. Po ai kanë bler këtë ujë. Që ti të shi. Ke shumica. I thënë 4.000 lekë që i da 4 më të artë. Po bunë si u ka prish. Kje, ujdi. I ne dëtëru me blejtë. Po nuk ka sjell me autobot i bashkia? Ja, ja, harroj. Ja, ja. Në është, ne kanë prua nej, pa kjo unë jo i njëre. Hajtë, ma i shala pa pastrohen. Pa buk më të jetoj, që di, pa unë nuk më jetoj. Kur s'ke ujti, s'ke zjo. Ujë në Qesma ju vjen me orar të reduktuar, 2 orë në ditë, 1 orë para dite dhe 1 orë në mbrëmje, por ai lejohet vetëm për përdorim sanitar. Shumë problem. Po di, se që të bëhet. Po pasha në erin, jo grujnë dhe për shdo zë shpije ka pas vështësi. Që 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 erdi ujti, e pastron ka zonë qi, kështë qenë këjtë dhe. Gjëndja shëndetësore Krutanëve është përmirësuar, këtë paradite nuk ka shkuar asnjë qytetar në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Banorët e revoltuar nga elmimi masiv për ujë të ndotur, kanë lajmëruar se në ora 14 do të protestojnë për para bashkisë së Krujës.